Alhamdulillah, wa sh-salatu wa salamu ala Resulillah, Thumma e bad. Ja në emisionit ton të dytë, në takimin ton të dytë, me leta Allahut, ku do të flasim, thamë, për ibadetin më ma madhështor edhe më ma të dashur tek Allah Azza wa Jell. Çka i lutemi Allahut që të na mundsoj që të depërtojmë në thellësi edhe në brendësi të esencës së këtij ibadeti me qëllim që sa më të më tepër të përfitojmë. Ska dyshim se si çdo ibadet edhe namazi që të kryhet me sukses, që të përfundohet ashtu si që ka dëshirë edhe ka qef Allahu vë i plot, duhet të plotëson disa kushte. Dhe ato kushte duhet të kryen edhe të plotëson pare se të fillon namazi. Djetart i kanë caktu këto kushte na vetëm kalimë thë do t'i përmendim pa undal në detaje për këto kushte. Sepse qëlimi yn është që për këtë ibadet edhe krejtëve që ka ka të bëj me këtë ibadet, pra me namazin, të shiqojmë për vlerat e tyre, dhe sa so është përblenë Allahu për këto e, ibadete. Me fjalë tjera, dojmë e bo me dje ati i cili falë namaz me ditë se sa so po fiton, edhe a i cili nuk falë namaz me abo me dje i gjori të sa so po hupë. Pa i përmend ato ajete edhe hadithe të cilat i kërcënohën ati cilë nuk falë namaz, vetëm thjesht me paj se qka po hupë, prej qka fit po e privën vetën e vetë. Edhe kështu ato ku janë e para, ose nuk ka fort randësi, radhitja, për një prej këtyre kushteve është edhe koha. Sepse thamë në takimin tonë të parë të kalumë se një prej karakteristikave të namazit është edhe koha, pra nuk mundemi me u falë kur ne të dojmë. Edhe këtë kohë ja kam su Muhammedit Ali Sëratu Vësëlam, Gjibrili, me ardhje të ti, dy dit radhazi, ditën e par e kam falë të pes kot e namazit në hyrje të kohës, ditën e dytë i ka falë këto pes kot e namazit në dalje të kohës, edhe i ka thonë, o Muhammedit, i ki këto dy kufi, kufi hyrës edhe dalës të kohës, nuk bën të falit njeriu para se me hi koha, edhe ashtu nuk bën të falet pasi që të kalon koha. Me do e mos duhet pa tjetër që njeriu të falet mbërënda dy këtyre dy kufive. E nuk bën me la njeriu që pas kohët të fal namazë, krejt jeta e ti, i gjith aktiviteti ti, puna e ti, ju u përshtatët namazit, e jo namazim i u përshtatë punës e ti. Pastaj, është pastërtia, qëka është pastërtia? Pastërtia është diçka qëka shumë jep, hapsir edhe peshë të madhe islami. Pra duhet njeriu i cili dëshiron të falë namaz, trupin të aketë të pastërt, teshat të ishat, të ketë të pastërta edhe vendin ku falet të jetë i pastër. Pastaj duhet të ketë trupin e mbuluar si pas normave, dispozitave të cilat i ka caktu Allah subhanu wa ta'ala. Shumë vetë gabojnë kur mendojnë se për meshkuj mjafton që të mbulohet prej kërthizës dherit e gjundë kjo pjesë duhet të mbulohet kur qëndron mashkulli karshi mashkullit. Por në namaz duhet të mbulon edhe krahrorët, sepse kështu na urdhëron pejgamberi sa selam, të cilin hadith e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, ka thonë i mbuloni krahrorët, i mbuloni supet në namaz. E për femra, për femra duhet të mbulohet i tërë trupi i saj me përjashtim ftyrës edhe duarve. Nuk po kam mundësi morale me kalu pa e thonë edhe një fjallë në këtë pikë. Së për femra është fjala, Nuk, ose vështiri kuptoj, ato të cilat falë namaz e nuk janë të mbuluara. Kur hynë në namaz, e mbulon edhe kokën, edhe trupin, kurse jashtë të ramazit, i jek ato. Valë për kënd po falë është i namaz o motër i me. Nëse falesh për Allah, e besojmë se për Allah falesh. Atëherë ai Allah i cili të shiqon në namaz, ai Allah të shiqon edhe jashtë të namazit. Ai Allah i cili kërkon të që këto pjesë caktuara të trupit të kesh të mbuluara në namaz, ai Allah kërkon që këto pjesë tua të jenë të mbuluara edhe jashtë të namazit. E nëse është ky namaz i falur ashtu si kërkon Allahu, ashtu se e ka thënë praktikisht Muhamedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam pa kur fardhësime se ky namaz duhet të jetë shkak që të krysh edhe urdhat tjera të Allahut e në këtë rast jam duke fol për mbulesën e motrave motrave tona. Pastaj, prej kushteve të namazit është edhe me u kthy në drejtim të kiblës kur do të flasim me lehtë Allah për namazin me xhamat, do ta shohim praktikisht se çfarë do të thonë ka që të gjithë të kthehemi në një pikë e cila pikë na bashkon. Pastaj vijnë edhe kushte tjera edhe tek biri fillestar që kanë edhe prej do të flasim në takimin tonë të ardhshëm, çka është prej shtyllave të namazit. Por do të kthehemi tek pastrimi i trupit gjithësisht tek abdesti. Abdesti është një prej ibadeteve me të cilën ibadet njeriu kërkon afrim tek Allahu, edhe kështu duhet ta pranon njeriu. Nuk është abdest thjesht, nuk bën me kuptu abdesin thjesht vetëm si një pastrim. Por këto duhet ta kuptojmë si një ibadet me të cilin kërkojmë afrim tek Allahu subhanahu wa taala, edhe kërkojmë shpërblimin e tij. Pra vazhdimisht për çdo ibadet dhe dhe mutra, duhet të presim dhe të logarisim shpërblimin Allahot, sepse para pa kohë e për cilëm Ramazanin, edhe shumë hoxallar ju kanë përmend, shumë herë keni ndëgju hadithin, me nësha me Ramadane i imanin vëhtisabin, me nëka me Ramadane i imanin vëhtisabin, me nëka me lejlet e lëkadri i imanin vëhtisabin, kush e gjërë Ramazanin, kush falë në namaz natës në Ramazan, kush e falë namazin kalon në namaz natën e kadrit, me besim u ehtisaben, duke logarik, duke prit shpërblim të kë Allahu, do t'i falen mëkatet e kaluara. Pra, e ka qitë Allahu, këto dy kusht e i ka qitë me besim, edhe me prit shpërblim të kë Allahu, subhanu e tala, me logarit atë shpërblim, cilin ka me t'a dhonë Allahu, azze vë gjelë. Pra, kështu duhet të kemë këtë qëndrim edhe të kë ibadet e tjera. Abdesti, qëfar ibadeti madhështor është abdesti. Abdesin e ka caktu Allah subhanu wa ta'ala për shkak të namazit. E thot pe i gamera aslam në hadith autentik, Allah nuk e pranon namazin pa abdest. Pra, kjo është kusht. Pre këti hadithi djetarë të kanë dzirë se për pranim të namazit, një prej kushteve është edhe për të qenurit pasër gjësishme abdest. Ajë cili i ka kryë ato nevojat vetë e fiziologike, qofte e madhe, qofte e vogla. Nëse ka pas mardhanje, atëherë nuk me afton abdesti, por duhet të merë gusëll, gjësirë duhet të alon të gjithë trupin. Shkurtimish me pikë, në pika të shkurta, qka është abdesti? Abdesti është pastrim ibadet, pastrim i pjezët saktuarët të trupit, cilat na e ka tregu Allahu Azza wa Gjellë, në Kur'an ku thot ja ju ledhina amenu idha kumtum ila sala fagsilu wujuhakum wa aydikum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn besimtar kur dëshironi të falni namaz i lani fytyrat tuaja duart tuaja deri në bryla me gjithë bryla i mshoni mes të kokës edhe i lani kamt deri të, të zogt e kambës Praktikisht këto na ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ku shumë sahabe tregojnë abdesin siç e ka marr se si ka marr abdes pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe ata na tregojnë diçka madhështore të cilën gjatë do ta kuptojmë prej haditheve cila do t'i ndëgjojmë në vijim së bashku. Transmetojnë transmitusit e haditheve, hadithet autentike, kun nga Othmani, radiallë anë, muslimin e sahihun e ti transmeton i cili Othman Radilan thot se pejgamberi sallallahu alaihi ka thon men tawadda fa ahsana alwudu kharajat khatayahu min jasadihi hatta tahruju min tahti adfarihi kushmer mir abdest do thot me ne fjal me thon jep hakun abdestit nuk mer me nguti po gjitha kto pesh ka i cekem cilat i ka përmend Allah në Kur'an, i lan ashtu si duhet, duke shtu se djetarë të thojnë, prej ftyrës është goja edhe huna, pra duhet ta alajmë gojnë edhe hunën, e prej kokës janë veshtë, duhet të imshoj mest edhe veshve. Edhe kështu thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith që e transmeton Muslimi në Sahihun e tij, kush merr abdes mirë, dhe sa i lën pjesë trupit të tij bin mëkate të e ti, edhe e ka përmend në detaj shumë të ip, të im të trupit të njeriut, edhe prej thonjve të ti, pra këto prej kësoj pjesë të gjishtit, edhe prej këtu i të kur bjen pika e e abdesit, bin edhe mëkate tona. Këto pak ma tepër e ka elaboru pe i gamës në në tjetër hadith, pak ma të gjatë, ku thot pe i gamër Ali Shrat Selam, cilë në hadith gjithashtu, e transmeton muslimin në sahiju e tin nga Ebu Horejra, radiallahu anë, i cili thot se ka thon pejgamberi sa selam idha tawadda vëdda al-abdu l-muslimu fe gasele vëgjhehu kharëgje min vëgjihi kullu khati'atin etin në dhere i lejha bi ajnejhi me al-ma e u me akhari kateri l-ma. Kush merë abdest, mer abdest, edhe kur të lonë fëtyrën me pikat cilat binë pre fëtyrës të ti, i binë edhe më katet cilat i ka me sytë ti kur ka shqichu haramë kur të lanë gojën edhe hunën, me ato pika të ujtë cilat binë edhe deri të pika e fundit, i binë edhe mëkatet cilat i ka bërë me gojë. Kur i lanë durët, edhe aj uj i cili derdhet, bjen, rjedh prej, dorës e ti të djatë edhe të majtë, të të pejga mërë, sasë janë më këtë hadith, i falen, i binë mëkatet, cilat i ka bërë me dy durë, pra ka prejkë diska haramë, edhe kështu me për kokë edhe vesh, edhe kështu vlen edhe për kam, kur t'i lan kam, me atë uj, i cili bjen uji prej kamëve të ti, me ramje të ujit, me cilin ka marë abdest, bin edhe më katët e ti, me të cilat i ka bërë me kamë të ti. Që ka na bën me dije kjo hadith, vlezër dhe motër të dashur, se na këto pikat të cilat bin prej trupit ton, kur të marim abdest, mos me i shqyquvë vetë, vetëm thjeshtë si pikat e ujit, për në këto pikat të shojë mëkatet tona, të slatë i kena bërë me 5 aktuarët të trupit, edhe të konsiderojmë vetën matlet letë të shlirunë prej mëkateve. Pra njëkosishtë po bonë dy pastrime, pastrimi fizik me uj, edhe pastrimi i zemrës prej mëkateve. Edhe qka është kjo për hirë të namazit? Ende s'kena filu, jo që s'kena kena namazin, por ende as s'kena hy në namaz, për hirë të namazit, Allah po na jep këto beneficione, këto përfitimi prej abdestit. Shqyqoni hadithin tjetër, të, të vlezër dhe motra, se qka po na tregun Muhammedi Ali Salatu Selam. Këtë hadith gjithashtu e transmiton muslimin në sahihun e ti, ku thot pejgamene sa selam, u aditë tu, kad rejna ikhwanena, ah, sa so dëshirë që po kam. Zemra po më djegët me i taku në këtë dynja me i po vlezri tonë. Sahabet të, të kanë qenë për edhe të ti, kanë thonë, ja, Resul Allah, e lesna, ikhwanuk, a nuk jemna vlezri tu, otë i pejgamberi Allahot, pra po e gjelëzojnë, a pas ka dikush tjetër përveçneve, qëllë është vla e pejgamberi, sallallahu aleyhu selam. Ka thonë, pejgamberi sallallahu aleyhu selam, Në entum ashabi, ju jeni diçka akoma më tepër se vëllezërit. jeni sahabët e mi, pra jeni vëllezërit e mi dhe plus sahabët e mi, ndërsa ata cilë shumë dëshirë po kam për me i po këtu në këtë dynja. Shumë kisha po asef. Zemra po më digjet për me i po ata në këtë dynja. Mirë po atinë se kjo është pa e realizushme. Edhe pastaj po pason përgjigja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam po ju thot se ata janë vlezrit, cilët më besojnë duke mos më parë. Pa e pa po i besojmë. Ndërsa ju jeni ata cilët po më shif, po më shifni edhe ju keni edhe në benefision më tepër se si jeni edhe sahabët e mi. Me fjalë tjera këtu vëllezër të ndëgjojmë vëmendje këtë hadith deri këtu po edhe vazhdimin e hadithit. Pra, në një farë mënyre edhe neve po na fut këtu pejgamberi sa selam. E lutim Allahun subhanuhu te ala, inshallah edhe un edhe ju jem prej atyre vlezëve të pejgamberit sa selam. Pra e lutim Allahun që me na përforcu në këtë rrugë që të jemi vlezër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njëri të më dashur të Allahut azza wa jall. Edhe pastaj po pason pyetja shumë e logjikshme sahabeve. Ja Resul Allah, si ki mundësi ti i njoh ata Gjësysh, kush janë ata vlezrit? Thot për i gamës aslam, ma je e në bad, ata akoma s'kan ardhë në këtë dynja, akoma asë nuk kanë lindë ata. E si kime njofti ata, se i njehti ata, ja Resul Allah. Që që përgjizje madhështore? Po e për Ali gamës aslam, al a.s. Edhe po thot, e ejte, leu enë rëgjulen, lehu khajlun, gurrin muhajjeline. A shë nëse njeri ka kuaj, atë lor, atë, të cilat kuaj kanë shenja dëbardha në kok edhe në gjymëtyr, në katër këmbë, gjësish për neve vlenë në dur edhe në këmbë. Kanë dritë, kanë të bërdë, edhe thotë pejkam sa selamë, Qka ja u mërmendja juve? O ju shukët e mi, njeriu i cili i ka këta kuaj, a nuk i dalon kur ti i përzin me kuaj tjerë të zi, të cilat nuk kanë kur farshenje tjetër, vetëm se në e zezë. A nuk i dalon kë me letësi këta kuaj? Kanë thunë, po e rësula, i dalon me letësi kuaj të vetë. Pra i dinë si të shë, në gjyrën e bardhë, në kokë, edhe në gjyra të bardha në kombi, keni pa po disa kuaj, e kanë në kokë, në gjyra në bardh, edhe në katër komb, i kanë në gjyra të bardha, në fund të kombëve. E kështu thot pejgambera së selam, edhe une do t'i daloj ata vlezrët e mi, cilt do të vinë zbashku me gjithë njerëzit, ditën e rinjalljes, E unë, do t'i parapri ata, do t'i pres ata, tek pishina ime. Haud, haudu nebi, sallallahu aleyhu selem. E cila pishin, thot për igamës aslam, gjatsin e ka sa so një muj me ec, gjersin e ka gjithashtu sa so një muj me ec. Thot për igamës aslam, për rrëth pishinës, ka enë, ka tasa për me pi uj, ma te për se sa so është numri i ujeve në cjej. Uj të cilës, është ma i se mjalta, ma i barë se bora, edhe kur të vinë gjithë njerëzit, edhe të të pekanë sa ai i cili vetëm njëherë pin ujnë nga kjo pishin, nuk do të ketë mu etje. Dhe kur të vinë gjithë njerëzit, në atë lahtari, në atë të merë, në atë moment shumë friksus, kur do të dalim presin kjo ndodhë, para se me dal, me dhunë logari për Allahut, edhe gjithë kush ka dëshirë për me pi ujë, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot kjo i takon vetëm umetit tim sepse këtu shenja këtu drita nur kët nur e ka në fytyrat e tyre në durt dhe në komt e tyre vetëm ata besimtar të umetit tim cilët kanë mar abdes pro këtu janë shenja të etherul wudu këtu në shenja gjurmë të abdes cilin e kan mar dhe thot e buhurera vazhdon në këtë hadith ka dikush mendon se është vazhdimi i hadithit Fë e tilu, i këto shenët e bardha. Pra, për këtë shkak, e ka pa një tabin e buhurin duke marë abdes, edhe thot, nuk përfundojke me larën të durve vetëm me njerë përmbi bryllë, mirë po shkojke deri të muskujt këto. Ska të thot se dëshëron të këtë dritë dë bardhë, këtë nurë me e zgjatë, që sa ma te për me pas dritë, e cila dritë vjenë shpreje në momentin e rinjalljes, ku njerëzit të buon në një vend, kur këta dojnë me shku me pi uj, tek pishina pe i gamert a.s. edhe Muhammed a.s. gjithve tjero ju thot ik largonu kur të shet dikend me këtë shen, thot eja ti edhe pi uj. Para me ndoni vlezër dhe motra, shqiptar, prej Kosovës, prej vendeve tjera, edhe paramendoni edhe neve na thot pejgamberi sallallahu alajhi inshallah ja rab jem prej atyre edhe neve na thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ja pe ujë në kët pishinën time e ja knaçu me kët ujë në pishinën time ja rasulullah si po mnev ti mu unë jam një besimtar i cili ka ardhur në kët dynjë 1400 e sa vite pas teje i cili jeton në një Kosov si mu po mnev ti mu ja rasulullah po të një ty prej shenjave të abdestit. Se kur ke marë abdest, ke marë ashtu mirë si të kam su. I ke la ftyrën mirë e ke la, hujnë e gojnë mirë e ke la, kokën, vështë, durët edhe kam mirë e ke la, edhe kam betë gjumë prej kësaj larjes. Edhe kjo gjumë është shëndru tash në dritë, në nurë të Allahut, edhe kështu ty pot njo. O ti besimtar i umetit tim, eja edhe pe uj në këtë pishinën time vëllë, a ka shpërblim më të mirë, a ka gzim më të madhë për neve, a ka stimulim më të madhë për neve, që duke marë abdest, këtu të nashkon mendja neve, shtu të mendojmë, gjatë marës e abdestit, koncentruemi në këtë abdest, edhe të shqyqojmë ato pikat të ujit, si diçka që po bjen më kati prej neve, po plus halo akoma ma tepër, ta shqyqojmë si diçka po lenë gjurëm, e cila gjurmë do të shëndrohet në ditën e gjykimit në dritë në nur me çka do të identifikohemi nga pejgamberi sallallahu alajhi e gjithë edhe nëse janë besimtar umeteve tjera nuk do t'i lënë të, të afrohen se thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në, në hadith ashtu do t'i largoj të, të tjerët sikurse kur tek njeriu i cili e ka pusin e vet ku do të jep ujë deveve të veta vijnë edhe deve tjera edhe i largon ata të tjerët mos e janë këtu me pi ujë në këtë pusin tim, por këtu do të pin ujë vetëm devet e mija, edhe kështu pe i gamës aslam do të vepron vetëm e umetin e ti. Me këto si harise, me këto përgzime për abdest, do të apërfundoj me hadithin autentik, i cili transmiton nga umeri radiallahu anë, Mustimi gjithashtu e transmeton, thot Umer radiallahu anë, se ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam ma minkum min ahadin min yatawaddu fa yasbagh al wudu nuk ka askush prej juve i cili merr abdest ama jep merr abdest tamam ashtu si duhet i lën ato pjesë trupat pjesë të trupit ashtu siç ka thon Allahu edhe ashtu siç ka vepruar pejgamberi alayhi salatu wasalam thumma yaqul pas përfundimit të abdestit në me vëmendje Pasi që të përfundon abdesti, thotë, E shëdho an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhed an muhammedan abduhu wa rasuluhu allahum ejalni minet tawabin ve min minel mutetahirin deklaraten dëshmin thot dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut i cili nuk ka ortak dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi është i dërguari dhe robi i Allahut Pra, kush këtu thot pastaj në një transmitim shton Tirmidhiu në koleksionin e tij haditheve, të cilin pjesë shtes, Sheikh Albani e bën autentik të vërtet, O Allah bën edhe lutje, o Allah më bën prej atyre të cilët pendohen o Allah, o Allah më bën prej atyre të cilët pastrohen. Pra, nëse kështu vepron, të kthehemi në erë tek tek abdesti. E merr abdestin, i lën gjymtyrët e trupit ashtu si duhet ja jep hakun abdesit ashtu si duhet, edhe në fund e thu, ato fjali krejt shkurta, po qëfar shpërblimi kem? Shpërblim më dështor, shpërblim më të madhë cilin ne e dëshirojmë. Atër thot, pejgamës Ali Selatu Veselam, illa futihat lehu e buabel gjenneti themanje, jedhullmin e i Allahu Ekberë do t'i hapen ati të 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 dyrt e gjenetit edhe do të hynë prej cilës dherë të dërshyron. Apo e shqyqoni, vlezë dhe motër se qëfar shpërblimi, qëka duhet veprojmë, qëka duhet bëjmë, të marim abdes mir, të mirë, të mendojmë për këtë shpërblim, të apresim këtë shpërblim prej Allahut, pasaj të thëjmë atë doa krejtë të shkurtë, Edhe do të në hapën të tetë dyrt, xhenetika të tetë dyrt, të teta do të hapën edhe prej cilës don, ki mundësi me zgjedh, a don me hyj prej derës së parë, 2, 3, 4, 5 ose prej tetës. Inshallah Allah na bën prej atyre, cilët e meritojmë këtë mëshirë të Allahut. I cili na bën e lulsim Allahut që të na bën prej atyre, cilët marrin me përkushtim, me vëmendje, abdestin, po edhe ibadetet tjera të kryej.